Pas kryerjes së një vitimësi morë në gjimnazin e Përmetit, bëhet pjesë e shkollës profesionale Thoma Papapano. Sarentina ka zgjedhur të studiojë në degën Teknologji Informacioni dhe Komunikim, duke e vlerësuar si një nga profesionet që i përkasin të ardhmes. Vina Përmeti dhe vazhdova një vit gjimnazin në shkollën time, por duke parë që dega informatikës këtu të siguron një të ardhme, unë e lash gjimnazin dhe erdha të vazhdoja shkollën në Gjirokastër. E ke pasion? E ke... Po, unë e kam pasion në degë në informatikës dhe ndaj e lash dhe shkollën e mesme dhe erdha të vazhdoja këtu profesionale. Për këtë vit mësimor, këtë degë kanë zgjedhur 18 rinj nga rajoni Jugor, ku mes tyre është edhe Antea e cila, ndryshe nga bashkëmoshatarja e saj, kishte synimet e qarta që kur ishte nxënëse në shkollën Uran i Rumbo në Gjirokastër. Unë e kisha vendosur që në 9 vjeçare të vijam në këtë shkollë, më ka pëlqyer shumë, më kanë folur shumë për këtë shkollë, më kanë folur për mirë shumë. Dhe kam vendosur si unë dhe prindrit e mi që të vim në këtë shkollë. Kam zgjedhur degën e informatikës, sepse këtu shoh një të ardhme. Shkolla profesionale Thoma Papapano në Gjirokastër këtë vit shkollori ka hapur dyert për 150 të rinj. Ndryshe nga institucionet e tjera arsimore, kjo shkollë vazhdon të presë nxënës që mund të transferojnë studimet nga shkollat e mesme të përgjithshme në të katër programet që ofron: teknologji informacioni dhe komunikim, hidraulik, shërbime në mjete transporti dhe hoteleri turizëm.